da ne curnizoi, vora și gamale bune. Kosisë në Gjermoni, Akim Bakia, zuar të lindjen, rnash u poshtë një qënë veqe, të orojnë edhe shokë, atë njani dhe me ndumë një në nga peja, zuar. Përshëndetje edhe në emrin ton dhe të orkestrit, në emër tam Tilit, kuptohet, dhe për kret dëgjues e Radio Gjakovës, jam kam vinë shumë mesazhe bajtarash Rumelis. S'kem çare pa. Dhe gjem të këndshëm, zuar, kaloshet e natë pa harrush me sonte. Faleminderit shumë. Vai,
Shkote e hajle More mi han More mi han Vigete i radialo Por toka More mi han More mi han Vigete i radialo Por toka
pse zjarë dashur një E si një kërkose, o kur që zirë Shme të zirë një kërkose, zjarë dashur një Sva s'ke pas një pikë më shire O që shpeso pa Me respekt dhe qam Vajzen Pasto dhe maestru në gitarës Ish antarën e Hajdar Dushit Elvi Kuken I të shërën shëndet Jetë gjatë të lukë A kozin ju Sebe da, i qanë e mi amon
Shetën është Stambol. Vajta në Stambol për Shetën dhe gjithë dëgjuesit e Radio Gjakovës. Faleminderit shumë. Hajde! Të bëj pazar dhe për kujtim të blej një bazo valet Vaqe dhe selam, ustar po qar dhe vazam të mi për mua në patë Vazo janë nga dora se qmera dhe u bë një zetë e pese con Erdi rombu një ti marmara Dhe dy qëta një turk mu hap si gëror Pa më sh
shau po qar i rëm turqisht Unë në shqipja këtheva i me mirash Për që di po qar i në punisht Në shtypi kalot në syja pash Mos u shmet këtë turkë qera ta Unë e shaja i me dur në qar Vazën tjetër morin e dyshe Në shaj pash besën mra Se të më si dita jam shqiptar Shqipo vlad i shame dhe një her Fjata shqipe zlihet në pazar Në duqat ka kohë që se kam dje Ej, fjata shqipe zlihet në pazar Në duqat ka kohë që se kam dje Pazar dhe për kujtim të blej një vazo valte Pache dhe selam, usta po qar dhe vazo me të mirë Për mua në pate Vazo janë nga dora se shmera Dhe mu bënje zete peset zot Erdi rotu njeti marmara Dhe dy qatë i turku hapsi gron Shau po qar i rëndurqisht Unë jak tema qip dhe me një rash Për që di po qar i nuk u njësht Në shtypi kalot në syja pash Mos u shmet këtur këtqera ta Unë e shaja i me tur në qas Vazo tjetër mori në dyshën Shaj pash besën pra Se dhe unë si dita jam shqiptar Shqipo vlad i shane dhe një her Djana shqipe zgrihet në bazar Në dyshat ka kohë që se ka pjer Djana shqipe zgrihet në bazar Në dyshat ka kohë që se ka Shurbre, valor që du, dile ola ka të DJ-e, nësë nga ka dojnë. Ej, në gjusë ndëruar, jeni me valen 100 MHz me Radio Gjakovën, edhe besoj që e një do të knoqë që sonë ta. Me të vërtet, unë për veti, jëmë befasu jo kanëshëm, po shumë kanëshëm. Falenderit, Lani. Respekt për ju, unë nga zemë ju dëshroj suksese, më të vërtet e kini një repertuar të mërkullushëm, përse që këtë mendime dhe dojnë edhe dhe gjusër e dhe Gjakovës. Edhe, zdi shka mi ju thonë, unë ju falendoj nga zemë që këni qenë sonte në safirë të emisionit me Lalin në Radio Gjakovë. Falenderit që nga kiftu, Lal. Falenderit këti. Do t'jemi prapë kismet i shkallë. Me siguri. Dishka për emisione, për dëgjusa, Lili mi përshëndet në ikona që kini dëshirë, zesh. Lili është i gjatë në lërë Shqipërnë, po, ani dhe ti përshëndet i do të fortese se këta i përshëndesin do të gjakovës. Unë përshëndes cimin, e kam janë fortes, edhe kjo forteses. Këta ti përshëndesin shopin gjakovës, valonin vë që kanë këtu. E lypin për fund përthojnë si përmbyllëse i ka bo zeshës me klajinet. Pa tjetër. Edhe në përshëndet kjo zotnia cili vazhdimisht
Meti Maloku sot përshëndetje për të gjithë. Kem koleg. Veçanti për Vullnetin. Armen Zeka në përshëndet edhe Hasbizhubi thot po sot e mirë që jeni, këngët i përshtatin sipas shefit dhe zemrës të gjithve, ju lumt djema. Përshëndesim edhe na zotin Hasbiun i cili është në Suedi. Edhe Dardone Shqipnia thot Luja Vullnet e bravo. Është kushërin nga jam Astel s'kemi pos deri para 10 as Zec s'kemi pos deri para 10 vjetë, me Tel kemi pos shtëpinë ndonë. Po tash keni pozitin, a? Tash te keni pozitin, po bëu martu kjo. A u martua? Martu, fola kushës. A t'fola, t'fola Dardone po të bën Vullneti. Jam dëgjuesë ndëruar me kaç e mbyllim a me një kabo të Zecës edhe grupit muzikor me të vërtetë të cilët janë fenomenale. Lan faleminderit ty, faleminderit kret dëgjuesve që kanë ndohë kohën sot më na nguan neve. Edhe ty. Me të vërtetë mua po vetëm keni lënë pa teksta, ishte kënaqësi. Faleminderit gjithëve. Do të jemi prapë së bashku. Nuk e zgjosim shumë para sezonit së dhjetë. Filloi për 8 mars, apo vini? Në kofshëm Kosovë. Natën e mirë, çdo të mirë. Dëgjojmë javën e ardhshme.